Si thoni, do fitojmë sot? Po po tjetër, për fitore kemi ardhur. Normal. Sa janë shanset? 50 50 50. 50 50. Po fituam sot, do shkojmë direkt në Valencia ose në Stockholm. Besoj se po. Besoj se po. E ndiqni kudo kombëtaren? Është shpesh. Shpesh e ndjekim. Nga vini? Nga Durrësi. Po fakti që ultrasit për herë të parë pas shumë vitesh lejohen në stadiumin e Varshavës. Si ju duket? Lajm i mirë? Lajm i mirë, normal. 3000 tifoz pritet të jenë, 3000 shqiptarë që do mbështesin kombëtaren. Mjaftueshëm për të dhënë entuziazëm? Jo. Nuk jam mjaftueshëm. Nuk besoj. Nëse do bësh ato orakullin, cili do ishte rezultati që do të ngrohte sot? 0-1. Minimali. Rezultati minimal 0-1.